Pamja që ndiqni nuk janë të shkëputura nga filmat hollywoodian që jemi mësuar të shohim, por i përkasin situatës aktuale me të cilën po përballet Florida sot pasi u prek nga uragani Milton, i cilësuar si uragani më i rrezikshëm i të gjitha kohërave, i shoqëruar me tornado dhe dukuri të tjera. Shërbimi kombëtar i motit bëri me dije se shpejtësia maksimale e qëndrueshme e erës ishte 145 km/h. Rrethorve të para të mëngjesit, ai kaloi në Florida. 2.4 milion shtëpi e biznese kanë mbetur pa energji elektrike në të gjithë Floridën, pasi uragani Milton mbërriti në tokë pranë Siesta Key, si një stuhi e rrezikshme e kategorisë së tretë, përpara se të dobësohej në një kategori të dytë. Kjo është gjendja këtu për momentin, ja dhe trash që se kanë marrë. Ky është uragani i pestë që preku Shtetet e Bashkuara të Amerikës këtë vit. Rreth 200 njerëz nga agjencitë shtetërore dhe lokale po kërkojnë për njerëzit e bllokuar në komunitetin e pensionistëve. Ekipet e shpëtimit po përballen me erëra dhe shi, teksa kërkojnë për personat që mund të kenë mbetur të bllokuar. Dhe do të shkojmë në këtë moment të dashur miq në një lidhje të drejtë për drejtë me zonjën Viola Xhaferaj, banore në Florida, një shqiptare që jeton në Florida, por momentalisht ndodhet në Texas, aty ku ajo është evakuar. Përshëndetje, mirë se vjen në jetë shqiptare. Përshëndetje dhe shumë faleminderit për ftesën. Faleminderit juve dhe kënaqësi që jeni me ne. Na tregoni pak si është situata në Florida, nga aq informacione sa mund keni nga media apo nga njerëz të cilët vjojnë të qëndrojnë atje dhe nuk kanë zgjedhur të evakuohen, të largohen. Atëherë, unë kam 5 vjet tash vendosur në Florida. Vit për vit është e njëjta gjë, po këtë vit ishte situata më e frikshme që kam përjetuar ndonjëherë. Situata ishte super kaotike. Thuaj dhe flitej për një uragan të kategorisë 5. Nëse ndodhi kategorisë 5, ishte njësoj krahasueshme me Luizianën para disa vitesh që pati uraganin Katerina. Fatmirësisht erdhi kategoria 3, por ka bërë dëme të paimagjinueshme. Unë kam qenë gjatë gjithë kohës, gjithë natën brëm, duke komunikuar me miq, me lagjen atje ku unë banoj, sepse janë këto grupet sociale që kush kanë ngelur atje, se shumica kanë evakuar. Do të thënë, në 100 vitet e fundit, përmendet si i pari uragan që kanë evakuar më shumë njerëz nga Florida. Ajo çfarë shikohet është që janë 3 qytete pa drita për momentin. Nuk dihet se sa humbje në njerëz mund të ketë. Para 2 javësh ne kemi pasur një uragan tjetër që ishte uragani Helen, që pati përmbytje të shumta. Unë kam dërguar disa pamje që nga Helen kanë qenë përjashtë automobilje, përjashtë shtëpive kanë qenë rrobat njerëzve, të cilat nga erat e mëdha kanë fluturuar. Flitet që të paktën tek lagja ime nuk kemi më rrëthimet fans që thonë këta, rrëthimet janë humbur, që ati të fluturonin brëm nga era, se ka qënë 190 km nërë, era shumë e fuqishme. Tani nuk e dim, do më thënë, situata është e frikshme, ajo që do shikojmë ku të themi mbrapsh, nuk e dim që çfarë do gjejmë. Violana, tregu pak për personat e cilët nuk janë evakuuar sepse kanë zgjedhur, apo nuk kanë mundur të lëmë Floridë në këtë situatë të jashtëzakonshme? Me thënë të drejtën, mund të mendoj më tepër zgjedhje, sepse situata ishte shumë e vështirë dhe duhet ikje. Ata kanë bërë dhe disa shelters që kanë këto vende strehimi. Streza. Ata menduan nëse do ishte pesa do shkonin në këto shelters. Që shkojnë dhe shkrien, janë shkolla, spitale që hapen. Po ndërkohë Xhafera, ju jeni evakuar të gjithë në Texas apo keni familjarë të njohur, miq që kanë zgjedhur të qëndrojnë në Florida? E bukur është që ne shqiptarët jemi shumë të mirë. Domethënë un kam Mikesha nga 8 vjeçaria që si jemi takuar për një jetë tërë, vetëm 8 vjetë që jemi në Amerikë, dhe kam pasur nga gjitha në Alabama, në Atlanta, në Detroit, që në qofë se ikën të lutem hajtë të këmua, Philadelphia, New York, ku do. Realisht, unë tani për momentin jam në Texas, do rritë një 2-3 ditë sa të shikoj si do shkoj situata, sepse nuk mund të shkosh, rrugët janë me pem, është pa mundur timi mbrapsh sot dhe nesër. Ok, familjarë në Florida që nuk kanë zgjedhur të evakuohen? Kam vjerën, kunatën, e cila erdi të hënë, një ditë ta erdi nga Shqipëria. Po pse kanë zgjedhur të qëndrojnë atje? Pse nuk janë evakuar me ju? Se nuk mundën, edhe ikëm të hënën, ato nuk mundën të lëvizin se nuk ishin makinë. Dhe momentin më keq do merrnin taksi dhe do shkonin në këto shelters. E kuptoj. Megjithatë, ke arritur do të komunikosh gjatë këtyre orëve të fundit me to? Si janë?
pa drita, erë shumë e fuqishme, sa që nuk e si ku lëviste shtëpia. Pa. E frikshme, po thonin, duke të kompecur do ikte shtëpia. Unë kam mirë. Dy vajzat vogla. Po. Janë mirë, janë okej, okay, janë okej. Okay. Unë kam dy vajzat vogla dhe vajza ime madhe ka fituar tërmetin në Shqipëri para se të vinim këtej. Dhe po thonë të mami do shtëpia më mirë tërmetin e Shqipëri se sa rrim këtu në këto. Dhe vërtet shumë e frikshme këtë vit. Unë kam përjetuar disa të tjera në shtëpi, kategoria ka qenë janë. Uragani janë para 2 vjetësh, që ishte po kategoria 3, kam qenë vetëm me vajzat në shtëpi, dhe nuk ka qenë kështu, ka qenë frikshme. Kësa radhe ishte vërtet shumë e frikshme. Po vjera dhe kur ata juaj orët më të fuqishme të goditjes, si kanë kaluar në banesë apo kanë shkuar në stresa? Në banesë. Nuk ikën sepse pretendoj ishte kategoria 3 dhe nuk do bëj festa si që ta fillim, por ishte e fort. Por që në fakt ndodhja kundër ta. Unë kam edhe shumë i kesha që më kanë shuar video, foto gjatë gjithë kohës që lëviznim pemët, thyeshim pemët, binim pembi, qati që fluturoni në për qytet, e frikshme, vërtet shumë e frikshme. Në St. Petersburg, që është një stadion, po. E cili komplet është pyrë, ju e duhet i keni pamjet. Një tjetër ishte vindë shumë i lartë që ka rënë komplet në këto gradacelat që janë në downtown në qëndër, ka rënë komplet të faqja e murit të një palati. Vindë që janë vërtet që radhe ishte vërtet shumë e frikshme. Po qëfar thuhet përsa... Dhe Tampa Bayja ka fitar pa fund. Po, qëfar thuhet përsa i takon viktimave, sepse në mejtë e deri tani raportohet për jetu humbura, por ende nuk dihet saktësisht se sa. E para që ka goditur është Siesta Key, që është një ishull plazh pranë Sarasotës. Aty mendohet që do ketë shumë jetë të humbur. E kuptoj, po ndërkohë sa shqiptar, se nisë të thonit ka shqiptar shumë, sa shqiptar ka pa janë? Ka pafund, po Tampa Bay Area është nga më në Florida, është ka pafund shqiptar, po shumica me sa kam komunikuar dhe kam parë të gjithë kanë evakuar, shumë pak kanë dhe. Ndërkohë janë bërë virale disa video në internet, Gjaferaj, në lidhje me faktin që qytetarët të cilët nuk kanë për një arsye apo për një tjetër nuk janë larguar nga Florida, shkruajnë emrin dhe numrin e telefonit në krahët e tyre. Si është e vërteta e kësaj? Spekulohet me këtë situatë apo është e vërtetë? Jo, është e vërtetë sepse ka dalur në media, policia gjithë kush nuk ka vendosur që të evakuojë sepse u dha mandatori, duhet të evakuoni zona A, B dhe C sepse ndahet me zona. Në këto zona, kush që ka ngelur pa evakuar, duhet të shkruaj emrin dhe thonë të në këtë zonë, sepse nëse ndodhë një flodit, në qëpse ka ujë pa fund, është e vetë një zonë, me anto markert, që mund të gjejmë një numër telefoni dhe emër mbi emër personave. Ishte e frikshme se në momentin, ato të nda Amerikanët që kanë janë nga Florida dhe kanë vite që i përjetojnë dhe njofin, këse radhe ishte vërtet e frikshme, sepse ata thonë që asnjëherë në momentin që policia të shkruaj emrin, dhe më thonë ata pisnin kategorin 5 këse radhe. Prandaj dhe ne lëvizëm. Kur mendonë se do t'jetë koha për të rikëthyre në Florida në shtëpin tuaj? Kur t'jetë, unë nuk e di se që do shikoj. A do shikoj që do kem qati apo jo, do jetë shumë e vështirë i më këmbja, vërtet. Gjithë qytetin. Në zonë që kam shpinë, është ku ka kaluar syri i uraganit dhe ka bërë gjatë dëme. Dhe sa parashikohet që të zgjat situata kaotike e kësaj stuhie apokaliptike? Pra, tani, kur mendoni të ktheheni në shtëpinë tuaj? Unë mendoj të shtunëm dhe janë nisur nga gjithë Amerika forca për të rregulluar dritat, sepse tre qytete që janë pa drita për momentin, forcat e inxhinierëve elektrik kanë ikur nga gjithë Amerika, mendoj që sa më shpejt të rëdytërit paktën për të ketë energji elektrike, pas taj për të tjera që pak tu funksionon me insurenca, duhet merresh me siguracionet, kompanit, që regulohen, e vështirë do jetë, një më këmbja do jetë shumë e vështirë. Louisiana ka qënë 2005-ën që i ka rënë uragani Katerina, akoma nuk e ka marrë vetën si qytet, së shkëtyra akoma si që ka qënë. Po ndërkohë Gjaferaj, ju thatë pak më herët që një situatë e tillë ndodhë çdo vit, por për masat e këtij viti ishin më të mëdha. A keni menduar ndonjëherë të largoheni nga ajo zonë për të jetuar në një zonë tjetër, apo gjithsesi është e vështirë se ju keni krijuar jetën aty, keni punën, ndoshta angazhimet, shkollat? Atëherë, e vetmja gjë unë kam marrë pasaportat me vete, dhe vetmja gjë ka qenë vetëm një bilet jashtë larg Shqipërisë. Nëse do largohem, do vin në Shqipëri. Sepse unë kam shumë pak vjet, 5 vite këtej, dhe më mungon jeta Shqipërisë shumë. Nëse largohem nga Florida, e vetëm i vënd që do vijë është Shqipëria. E kuptoj, kështu që duke i bashkan gjitur edhe situatën e vështirë, që shpesher e shkaktojnë në stuhitje dhe uraganet në zonë,
ndoshta kjo mund tjetë edhe një shtys që të rikteni në vendimin. Shumë vërtet. Plus që dhe këtu, në që se shkon të Texas i ka tornado, nëse shkon në veri ke snow, që bën stuhi bore. Janë fenomene... Që Kalifornia ke earthquake, tërmete. Çdo vend e vërtet. Megjithatë ne e vlerësojmë që ishit me ne në këtë komunikim të drejtë për drejtë në këtë situatë vështirë dhe uroj që të mos keni humbje në njerëz sepse çdo gjë tjetër rikuperohet dhe të qëndroni të sigurt të gjithë ti dhe familja. E vërtet shumë faleminderit, ne vlerësojmë shumë shëndetin tuaj kudo. Faleminderit, e vlerësojmë edhe ne që ju ndat këto përjetime vërtet shumë të forta dhe urojmë që të jeni mirë në vazhdim. Shëndetë çdo të mirë. Dersa, kemi ardhur kështu në fundin e programit edhe për sot. Po, dhe përshëndesim publikun ton, publikun e jetës shqiptare, duke ju lënë përsëri takim nesër në të njëjtën orë 13:20 në orën e shënimit. Mirupafshim.